Raporti oficerit të lartë Amerikan Kevin Tetter ka mbyllur shumë diskutime dhe dilema lidhur me vdekjen e biznesmenit Kosta Trebicka në 12 shtator në Korçë. Hipotezat e hedhura në shtyp ishin të ndryshme dhe në thelb kishin pikpyetjet mbi shkaqjet dhe motivet që çuan Kosta Trebickën në një zonë të largët i vetëm për gjah. Po për çfarë arsye shumë ngrit kjo amulli në informacionin e servirur në shtyp? Kush ishin shkaqjet dhe informacionet që çuan zyrtar të lartë të policisë së shtetit të deklaronin vetëm pak orë më pas se Kosta Trebicka ka gjetur vdekje në një aksident. Në raportin e ekspertëve të saj, thuhet se nga analizat dhe veçoritë të jashtme dhe të brendshme, shkaku i vdekjes së viktimës është politrauma e shoqëruar me shëmbje të kokës dhe gjoksit dhe dëmtimet e organeve përkatëse me mekanizmin e goditjes, përplasjes, këto karakteristike traumave automobilistike. Grupi i ekspertëve mjeku ligjor e ka kryer 2 herë ekzaminimin e trupit në morgun e spitalit të Korçës, por misterin për këtë vdekje tragjike nuk do ta shuante as fluturimi me helikopteri i zonjës Sinarama në vendin e ngjarjes dhe as raporti i ekspertëve të mjekësisë ligjore. Kërkesa e prezencës së një eksperti të huaj në vendin ku u gjet pa jetë trupi i Trebickës kishte mbërritur për tej kufive në Amerikë. Kevin Tetter do të ishte personi i përzgjedhur për t'u vënë në dispozicion të hetimeve për një tjetër akt ekspertimi, atë të automjetit me të cilën udhtonte i ndjeri. Tetter ka përfunduar një raport përfundimtar dhe teknik prej 5 faqesh në të cilën shpjegon me përgjithësi ligjore gjithçka ka konstatuar. Datën dhe orën e saktë për plasjes së makinës me drejtuesin e saj, Kosta Trebickën, si dhe gjithë dinamikën e atyre momenteve fatkeqe që shoqëruan të ndjerin në këtë aksident tragjik.